Kujtet e tjera nëse do të kërkoja atë. Ne kemi trajtimin e ujrave të Zeza, që e di që është projekt i madh dhe është projekt kapital, i cili përfshin shtretet e lumeve lumit Krivareka, që fillon prej fshatit Krilev deri Krilev, Srezov, Kamenic dhe drejt edhe Ujbord, ku bashkohet me Moravën dhe lumi tjetër është lumi Hogoshit, që vjen në për shkon fshatat Kollëlesh i Pashnice poshtë me Mëqjevac, Rogan, Hodonos dhe poshtë edhe lumi i Shipashnicës epërme, që bashkohen me këto lume, domthonjë që kryesisht ujrat e Zeza derdhen në lum. Domthonjë kjo duhet e di që është mundësitë buxhetore të komunës, sepse në vitin që po hym, dikun janë të planifikuar në bazë të kornizës afatmesme buxhetore dhe planifikimit të buxhetit, parashtrihet dikun me çan 1.200.000 € investime kapitale për këto për vitin e ardhshëm që e di që mundësitë buxhetore, apo lëvizjen e vetë, domthonë 1.300.000, 1.400.000, po sillet në rreth këtyre shifrave që e di që është, por kjo mund të bëhet vetëm në me insistimin apo projektet përmes donatorëve, bankës botërore. E para, nëse po thoni që është në buxhet brenda buxhetit komunal për vitin e ardhshëm, a kanë qenë më herët apo tek tash ka mjetë komuna, me se zotri Kastrati u lavdrua që e ka rrit buxhetin e komunës për disa herë, ka shumë fishu, dhe investimet, edhe investimet, po, sakt, tyrat, për shkak se grantet janë fikse. Dhe ka zbrit shpenzimet për nga me ditje nga 80% gjatë. Dhe e dyta, nëse ka qenë e mundshme, nuk është bërë ma herët, a duhet i fakturohet qeverisës e kaluar, gjithësisht kryetarit e kaluar? Unë thash, unë flasë për dy mandatet të qeverisës, sepse ne kemi dy mandate kur ne jemi në opozit, dhe është e vërtet në viti, një vit para se me orë ka qenë 124.000 € bugjeti, për investime kapitale, po atër kanë qenë grantet më të vogla, dhe pasaj është në rrit granti, dhe nuk ka, unë nuk e shë që ka të bëjmë ndë një kursim të veçantë, është rrit granti, dhe tash për shumë nda në këtë vetë, vitin cilin jemi, kemë 1.600.000 € për investime kapitale, ndërsa në vitin tjetër parashin diku 1.200.000 € dhe shka këshujen shifra që parashive për investime kapitale. Është e vërtet që kjo bugjetin arsim formula cila ndatë në zansë për kokë të nëzansit, i kushton komunës, në ka kushun në gjdo vit, për shkak të numri që diku rrët 1.000.000 € shkojnë për me mbulu grantin e arsimit. Unë ende nuk e kam qartë se si mundet një komunë që i ka nevojat urgjente, domosdoshme, si që në ujë dhe kanalizimi, për plasim dhe thëtë jo për nëj projekt kushet i qëfarë, pri bugjetit 10.34, sa është 1.000.000 €, 7.300.000 € shkojnë në shpenzime dhe paga. Dhe thëtë është shumë e lartë, do me thonë, kosteja e pagave dhe meditjeve shpenzimet që shpenzohet. Po, ajo zërë që mund të ndryshoj, apo mund të marën për e asoj kategorie? Komunat tjera i kanë rreth 50% shpenzime. Mund të marën për e asoj kategorie? Për pagave dhe meditjeve jo njën grantë të tikse? Tyrat janë me të vogla, shpërndarja kam njësa duhet e kemë parasysh që është njën prej komunat që ka teritor, ndër komunat me teritor më të madhë. Dhe ka shpërndarje, dikon, 60% e teritorit është shpërndame në fshatra, që në fshatra investimet ka nevoj me u bo, mirë po, është shpërndame. A keni me mujtje me zbrit që të përqindje në pagave dhe me ditjeve? Unë mendoj që muj me zbrit, muj me zbrit duke mëse po administratën komunale, arsimin dhe shëndesin si vend të punësimit. Se kush është e kështu? Qeverisje të mahershme edhe kjo, edhe kjo para kretë. Ashtë mahershme, e kemi i zotin që ndronë Kastrati. Adim, mos tja atribuajme gjitha qeverisje të mahershme, son i di që dyti keni kunder kandidat, po përdu me e dit, për zotin që ndronë Kastrati, a vlen kjo që sa për e thatë? Po vlen, sepse ka mujtë me urodiktu administrata komunale me postë të punësu ma pak. Sepse ne dikon të ashti në regjistrimin e fundit të popullësis i kem dikon 36.000 banorë. Rezident. Sa i ka administrata komunalit punësun? I ka mbi 200, e kemë mbi 200, sepse e shkon dikun një punëtor për 50, ndoshta punë e pashë është më bërë reforma në administratë, do mu në shkurtimin administratës. Ata thonë që është bërë me që 51% e punësime të reja që e më bërë në komunën Kamenicës janë femra, do të që është në farë rekordit në gjitha komunat e Kosovës ku meshkujt, natyrshëm kanë përfarsimi gjinor dhe ne e kemë në program. Okej, përfarsimi gjinor e kemë në program. Zoti Kastrati unë burë me këta rritje, dhe të tash të adim këtë qëndrojë. Unë e thash për numrin e madhe, nuk thash për përfarsimi gjinor. Okej, përfarsimi gjinor, përfarsimi komuniteteve, dhe ne e kemë në program, përfarsimi gjinor. 50%, përfarsimi po ashtu i komuniteteve, ne e kemi 95%. Nuk kemë rrinë edhe ligjëresht me
pas nënkryetar për komunitete, sepse duhet me ligjin për veçqeverisje lokale është 10% shi që duhet me plotësu për me qenë, po megjithatë edhe në të kaluamen ka pas nënkryetar për komunitete, për shkak sepse kemi një e ka një traditë mirë, ka një një traditë qysh prej Maslutës është kultivu kjo. Ku ka dështuar qendrën Kastrati? Unë mendoj në zvarritjen përmenda zvarritjen e projekteve, u përmenda në gjova dhe këtu. Zvarritje kanë se cilën komunë. Do të thotë se cili kryetari komunës tash kur del në zgjedhje, thotë se s'm kam mjaftu koha sikur kisha jo, në zgjedhje. Jo, edhe arsyet duhet me pandeminë, edhe është arsyetim legjitim. Po, edhe me nuk është gjithasht legjitim shkaku se vetëm 2 muaj ka pas mbyllje totale dhe këtu i atribuohet 2 vjeçore. Vetë kanë më thënë se është mshel krejt bota, kështu që po ndalemi te disa gjëra konkrete. Edhe te institucionet qendrore, sidomos në shesh, zoti Biçka i mundet me na konfirmu këto, që vonesat i kanë kriju edhe institucionet qendrore. Do të thotë, është krejt përgjithësi e zotit Kastrati apo ka pas, si më thonë, edhe një farë bojkotimi prej partisë na e cila zoti Kastrati